i pazurnësushëm për të pasur këtu ku jetojmë normat, standardet e një shteti demokratik dhe modern. Raporti që marim sot është një tjetër në një vazhd të disa tjerëve tani më, ku Komisioni e rikonfirmon dhe njëherë bindjen e vetë se Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet për të nisur edhe formalisht atë që është vendosur më parë në Këshillin Evropian dhe për të ndërmarrë së bashku me Bashkimin Evropian diskutimin e antarësimit. Po ashtu, dua të theksoj diçka që e kam theksuar vimësisht në të gjitha instancat dhe në forumet e nivelit më të lartë të pjesëmarrjes vendit tonë dhe të vendeve tjera të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian dhe në takimet e mia bilaterale me liderët e Bashkimit Evropian, se ne gjejmë tek Komisioni Evropian një partner të drejtë, një partner të paanshëm, një partner rigoros që e vlerëson progresin duke bazuar në hulumtimin e fakteve në teren. Dhe për këtë arsye, do ta përsëris edhe sot, nuk gjendet në asnjë kryeqytet të vendeve anëtare një strukturë e ngjashme apo që mund ta konkurrojë për nga cilësia e hulumtimit dhe për nga drejtësia e gjykimit delegacionin e Komisionit Evropian dhe të Bashkimit Evropian këtu në vendin tonë. Sepse këtu bëhet fjalë për një skuadër të madhe që punon 24 orë në 7 ditë javës pikërisht për të monitoruar gjithçka ndodh. Ndërsa kur dëgjojmë pranë afateve dhe ditëve të vendimarrjeve në nivelin politik Bashkimit Evropian se në një vend apo në një vend tjetër ngrihen pretendime apo thua se prit se është dhe kjo, prit dhe është ajo, këto janë gjitha politikë. Këto nuk janë gjykime teknike. Dhe prandaj, raporti i progresit është dokumenti për ne udhërrëfyes. Ndërkohë që të gjitha të tjerat janë interferenca në proces me natyrë politike, krejtësisht të mirë kuptushme, qohet një parlament andej, del një parlament ftej, vjen një grup deputetësh nga një anë, shfaqet një grup nga një anë tjetër, bëjnë deklarata apo nxjerrin promemorie që janë të lidhura me çfarë hallesh kanë ata në vendet e tyre. Komplet legjitime, dhe natyrisht ne nuk mund mos i marrim parasysh, por ama nuk ka krahasim fare me çfarë përfaqëson raporti dhe vetë komisioni në pikpamje të objektivitetit. Nuk duhet zgjatë